E jam tash. Po jo ka po. Për shkak të qëndrimeve tona, kur më e dobët s'ka qenë Lista Serbe me ndikim. Me 10 komuna. Prit, po kalojmë te komunat. Leposaviqi në 2025 një ko 70%, i ka pas 98% në 2021. Nëse kanë po kanë do pjesë. Po lejam tash, a s'po ju pëlqen bre. O s'po ju pëlqen ju veç zhurmu si pe boni. Po lejam, e pe shoh e jeni në krizë. Sinqerisht, lejam. O koleg i nderum deputet, lejam poshtë zotit ta. Po i thu koleg i nderum deputet? Zubin Potok 70% po ta po ta po ta ndjell, po ta ndjell. Po lejam be, unë i kam kundër kandidatu për. Mo kam pëlqen kjo kriza që cilën jeni ju zoti Bajqenovci. Zubin Potok i ka fitu 70%, i ka pos rreth 90% 2021. Në Zveçan i ka 86%, 98% i ka pos në 2021. Në Graçanicë i ka 62%, i ka pos 80% në 2021. Në Ranilluk i ka pos 71%. Po lejam një minutë. Po jena bënë shifra që kena analizu këtu. Po ja, ti ke analizu, ti s'po të pëlqen. Unë të fal Artan. Lejam, unë të përgjigj në pyetjet tua. Jo, jo, se pe shoh që nuk argumentet e mia për zotriu në fjalë, juve janë ne kena defaktorizu listën serbe. Ju kena, u e kena defaktorizu listën serbe. Jo, o, no, ne, ju e keni faktorizu. A peshe që edhe ne më tha, nuk është e keni faktorizu, edhe ne më tha. Nuk bëmë nuk me ta po luftojnë nga çdo ditë lista serbe të fiton komuna. Jo, po çfarë dhe komuna? Pa edhe komuna i ka pasur, tash i ka me ka 60%. Ti pe llogari, Romi pe lista votës listës serbe nga Çarit. Sa votë ka hup Vetëvendosja në Prishtinë? Po s'ka lidhje që Ja ka lidhje se s'pas ka lidhje për Vetëvendosjen, se pas ka lidhje për po, listën serbe nga Çarit. Unë jam të fol që nuk është kjo. Ni keni po në kohën e qeverisë ju i keni e lista serbe. Jo, fal ti. Partitë e juaja i ka pos ka 95% lista serbe. Sa parti ka vënë partitë e juaja? Po tash. Jo, opozita. Për ato PDK e ka pos 120% në Skënderaj. Po, po, Kështu që unë po them.